Situata që në Vetrogës në qytetin e Shkodrës ka një përmirësim të dukshëm. Jo nga ana sasiore, sepse nga ana sasiore mund të them që jemi në nivelet e uljes së sasisë numrit qenve, por nga ana cilësore. Çfarë nën kuptoj me anën cilësore? Nën kuptoj faktin që ne qenë të rrugës, 70-80% tynet i kena të trajtum, pra i kena të vaksinum, të sterilizum, të matrikulum, gjë që do të thotë se këto qenë që janë të sterilizum, afatin e tyne, jetëgjatësinë e tyne në qytet, në rrugë, e kanë vetëm për jetën e vetë. Pra këta nuk trashëgojnë më pasardhës, dhe duke mos trashëguar më pasardhës, numri i qenve në qytetin e Shkodrës gradualisht vjen e bjen. Por sigurisht që kjo nuk është me shkop magjik, sepse qent do ta bëjnë jetën e tyne, pra do të jetojnë 3 vjet, 4 vjet, 5 vjet, aq sa do jetojnë, dhe numri i qenve të rrugës nuk mendohet me radhë për 6 muaj apo për 1 vit, por është një cikël biologjik jetësor që do na çojë ne me këto masa që na kena marrë, do na çojë në situatën e përmirësimit të qenëve të rrugës. Por sigurisht që ka ankesa, ka problematika. Një nër problematikat kryesore që unë hasin punën teme të përditshme është fakti i prumëve të reja të qenëve nga qytetet e tjera, biles ka prumje qenësh edhe nga mali i zi. Këto janë të vërtetume dhe mi bazën edhe të informacionove që unë ka marrë, por edhe në kronika televizive që ka ndalë janë anku njërzit anë smalit, pra qytetarët anë smalit janë anku, për hedhjet e qenve nga ana malazeze në teritorin shqiptar. Sikur që këto qenë në kërkim të ushimit do lëvizin, një ikon asfaltin, kazanet e meturinave, ushimin që diku shqip, dhe sikur që grumullohen, bëhen tufa, por situata është në përmirësi me sipër dhe numri i qenëve me këtë lloj punët që ka bë bashkia e Shkodrës bashkë në bashkëpunim edhe me organizatën jo fitimprurëse, organizatë vullnetare Animals Need Me, me shoqatën Pro Qen Albania që operon në Austri, si edhe me fondacionin zviceran Stray Coco, është bë e mujtun që në qytetin e Shkodrës mërëna 3 vjetëve, pra në nga 2016 deri sot që në flasim, janë sterilizu, vaksinu dhe trajtu për problemet e lëkurës dhe për problemet tjera që mund të kenë pas qenë të rrugës, janë trajtu rrëth 1.000-1.200 qenë dhe këto të faktume të gjitha me database në Excel me foto të gjithë qenit që është trajtu. Pra në qësë është dikush i interesum apo kërkon dikush për me marrë këtë informacion, mundet me e gjitha dhe pra në bashkisë Shkodrës, sepse bashkëpunimi është edhe me bashkinë e Shkodrës, që është ka la një në mes shumë të madhe për sensibilizimin e qytetarve, por edhe për përmirësimin e kësoj situatë, mundën me e gjithë edhe në databaset e Animals Need Me, Pro Qen Albania, Stray Coco, si dhe të klinika veterinore, që unë përnej që merë me këtë punë, mundën me e marë këtë informacion, po absolutisht të se dhe një kloj problemet. Tani, qenët e Shkodrës nuk kanë shfaqe agresive individuale. Pra, në kuptimin që kur janë qenët vetëm në territor, nuk është se kanë shfaqe agresive. Shfaqet agresive shfaqen në momentet kur këta janë tufa, janë grupime, dhe një qenë me lehë për e tyne, 4-5 tjertë lehin këtë, por qytetarit që është krejt e drejt friksohet, tremet, mund të ushti nuk tremet një mal, tremet një vogël, tremet një plak, është sigurisht është krejt normale e legjitime, por sugjerimi em është që të mos acarohen dhe të mos kundër përgjigjen. Pra, që në kuptoj me kundër përgjigje, pra në momentin që një qenë i turret, apo një grup qenë që i turret, duhet të rrinë gjak ftoftësinë dhe të marrin drejtimin e kundërt të qenit. Pra në qose qenit e afrohet, ti largohu qenit në mënyrën ma pajësore të mundshme, jo me vrap, por largohet të heket shikimit, mos shikohen, sepse në këtë moment ata lehin sa lehin, dhe në moment e kuptojnë që ky individ nuk është i rrezikshëm, pra nuk ka shenja agresiviteti që mundet me ju kundër përgjigj, dhe normalisht kanë për me u qetsu. Problemet janë të shpeshta me njerëzit që shëtisin me bicikleta dhe me motora. Pse janë problemet? Qenët nuk janë selektiv, dhe çdo mjet lëvizës aty ne i duket si kërcnim. Mirë po, çanoll, ka qenë që janë të aksidentum nga bicikleta, ka qenë që janë të aksidentum nga motori, ka qenë që janë të aksidentum nga makinat, dhe në këtë moment qenë kanë fitu stresin e tyne, pra e kanë refleks mrojtës, dhe
që i këshidhojmë qytetarët, të ecin jashta perimetrit të territorit qenve. Pra, qeni ka një territor të vetin të caktum, në që ose ashtu najtë lulishte, apo ashtu najtë në asfalt, apo kuda që ashtu najtë, ashtë shumë rëndësishme që të ecish jashta territorit ti. Pra, me një reze, 5 metra, apo 10 metra, larg vendit ku ashtu najtë qeni, shmangu, devijoje, sepse kjo nuk ka për të leje, sepse ti nuk i ki hinë në territor, nuk i ki kërcnu. Në momentin që ti i futesh në territor, ai të merë ty si një kërcnim. Sepse ndoshta një orë përpara se me kaluti me biçikletë, ka kalu një tjetër që i ka rënë nga biçikleta shelm, ose me bishtin e qadrës që janë shumë të shprehuna. Pra, turash një musliman qeni i bën me bisht qadrët, kjo është problemi. Është refleks mori i çdo njeriu. Unë nuk mund ta hedh poshtë, nuk mund të them që njerëzit duhet vetmrohen, por të kenë mënyrën e të sjelljes ta kenë prioritare. Me qenin duhet me kenë paqësor. Në rast se ti me qenin do sillesh paqësor, qenë të qytetit Shkodrës nuk të sulmojnë. Qend e qendrës Shkodrës, pothuajse 90-95% e qenëve të qendrës Shkodrës janë të vaksinuar, sterilizuar dhe trajtuar. Qend që janë të trajtuar janë gjithë të vaksinuar me vaksinën kundër turbimit, kanë të bëjë me vaksinën polivalente, janë të trajtuar me ilaçe antiparazitare, si dhe janë të sterilizuar. Në momentin që të kafshën një qeni tillë, e vetmja gjë që duhet me pas parasysh është në rast se plaga që të ka kafshu qeni është vetëm thjesht gërvishtje, nuk duhesh më shqetsu absolutisht hiq, sepse nuk të transmiton absolutisht as edhe një lloj smundjet, me përjashtim të ndonjë infeksionit sekundar që mund të shkaktohet nga stafilokokta apo nga streptokok, që me dezinfektim, me betadin apo me ifije alkol kalon kjo situatë. Në rastet kur kafshimet janë të mëlla, pra të thella, në kuptimin mjekësor të thella, do të thotë që llami i qenit është mul mirë në mish, atëherë është e rëndësishme që mbrenda 24 orëve duhet me shku me bë vaksinën, jo vaksinën, po serumin e tetanozit, që ai ka efekt 6 deri 1 vit në organizmin e njeriu, por duhet më bë mbrenda 24 orëve, dhe sigurisht mjekimi i plaks pastaj, sepse kjo është rrezik. Pra, në rast se ti kafshohesh nga qeni, është rrezik për strehat, për kanilet, shelterat, grupimet masive të qenve, unë i them qytetarëve të Shkodrës që mos ta kërkojnë. Sepse në rast se do të bëhet kjo gjë, mas 6 muajve qytetarët e Shkodrës do të dalin dhe do të thonë lëshoni qenë rrugë se ishin mirë në rrugë. Pse? Sepse kosto mesatare për trajtimin e një qenit në kanile është 4000 lek të vjetra në ditë. Këtu ke përfshi ushimin, trajtimin mjekësor, pastrimin, infrastrukturën për mimojta që në mërën, dhe të mendosh që ne në qarkun e Shkodrës, sot aktualisht që flasim, kemi rrëth 400 apo 500 qenë rruget, e logaritun me nga 4000 lek për një qenë në ditë, nuk do kemi fond për të pagu invalid, nuk do të kesh fond për të bërë një rrugë, nuk do të kesh fond për të bërë një jetimore të re apo një ku dijon që janë ta projektet e shtetit. Pra, është e pa mujtën dhe situatat me kanilet në gjithë Europën janë të dështume. Dhe në Europë janë të komorë masa që ligji kanileve të eliminohet. Pra, të mos ekzistojnë ma kanilet, sepse kanilet rrisin abandonimin e qenve. Pra, njerëzit që i mojnë qenë me ka 4-5 vjetë në shpi, apo 7 vjetë në shpi, ik, dëshira, lodhen, plaken, edhe që po bëjt, pa e braktisi qenin, se e kapin edhe e fusin kanile. Dhe është një situate pa fundme, që nuk ka zgjidhje kur. Shu që kanilet nuk janë zgjidhje. Zgjidhje janë vaksinimet masive, sterilizimet masive, si dhe sensibilizimi qytetarve për mos braktisjen e qenve. Sepse braktisja e qenve nga pronart, të pa sterilizum, të pa vaksinum, janë objekti dhe gjaja kryesore i shtimit numrit qenve në rrugë. Një qenë shumohet 2 herë në vit, mesatarisht lindin 5 klysha në një lindje, 2 lindje në vit nga 5 klysha janë 10 klysha, dhe imagjino 10 femna si kur të shëtisin në për qytetin e Shkodrës, nga 10 klysha, e thojnë 100 klysha mërëma vitit. Imagjino numrin e rritun që kena na, pra po të mos ishte ba kjo pun, me sterilizime masive, në qytetin e Shkodrës, do të kishim pas rrët 10.000 qenë sot që në flasim.